Në blok ka konsensus për zgjerim dhe kjo duhet të shfrytëzohet nga vendet e Ballkanit Perëndimor, ka qenë ky mesazh i komisionerës për zgjerim të Bashkimit Evropian Marta Kos në samitin e Ballkanit Perëndimor me BE për planin e rritjes të mbajtur në Shkup. Ajo tha se ky moment duhet të shfrytëzohet nga shtetet ballkanike, pasi nuk do të zgjasë përgjithmonë. Kos foli edhe për Kosovën dhe nevojën për formimin e qeverisë së re. Duke ju referuar kryeministrit në detyrë, ajo tha se Kurti ka shpenzuar shumë energji për procesin e integrimit evropian dhe se tani nevojiten institucionet e reja pas zgjedhjeve parlamentare të nëntëshkurtit. Duke folur për planin e rritjes së BE-s për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, diplomatja tha se prit zbatim të reformave për marrjen e fondeve të Unionit. Plani i rritjes është një kornizë e re e BE-s për përshpejtimin e reformave për integrim evropian të gjithë rajonit, që kombinon reformat me kontribut të drejt për drejt financiar nga fondet e BE-s në buxhetet e vendeve përfituese dhe projekte investuese. Me zbatimin e këtyre reformave, Kosova do të përfitojë deri në 882.6 milion euro fonde të BE-s. Nga kjo shumë totale, 253.3 milion euro janë grante, ndërsa pjesa tjetër prej 629.3 milion eurosh janë hua afatgjat për shkak të mos konstituimit të kuvendit. Fondet e Bashkimit Evropian të rritjes për Kosovën mbeten pezull.